A është e ndryshme nga regjimi Edi Ramës? A mos ndoshta edhe vetë kjo pjesë e opozitës ka të njëjtat simptoma, ndoshta më të zbehta se sa Rama, por se I ka. Dhe shqiptarët nuk e bëjnë dallimin mes Ramës dhe pjesës tjetër? I ka. Unë besoj, I ka. Sepse të mos distancohesh nga fenomene të tilla si korrupsioni I para 2013-s, të mos distancohesh nga çështje të tilla si non grata, të mos pranosh faktin që politika shqiptare sot kërkon riciklimin e elitave, e që do duhet ndodhin, e kërkojnë shqiptarët, nuk është thjesht vetëm një rregull I shkruar në qytetrimin perëndimor, por është një rregull që e kërkojnë shqiptarët, riciklimi I elitave. Të mos e konsiderosh politikën si të vetmin vend ku ti mund të jesh I agrapuar, ti jesh ta kesh të mbërthyer. Jo, ka potenciale plot kjo shoqëri. Brenda së djathës po do doni ju. Shumë herë më të mirë se sa këta që janë prej 33 vitesh në politikë. E pra, ky themun është arsyeja kryesore. Pa e qërdor nga to se çfarë bën Rama, po ju thash dhe njëherë. Rama ka bërë në këto 10 vite, po të njëjtën gjë. Dhe sa tjetë në atë vend, po të njëjtën gjë do të bëjë edhe në 2025, po e them që tani. Madje në mënyrë, po doni ju edhe në mënyrë më perfekte, do të perfeksionohet ai. Mani mend se ç'bënte me të dhënat personale në 2021-shin, dolën këtu në mënyrë të pakontrolluar. Çfarë bëri në 2023-shin? Krijoi një aplikacion madje aktivistin. Në 2025-ën do të perfeksionoj përdorimin e administratës, do të perfeksionoj parat, do të perfeksionoj përfshirjen e krimit e shumë gjëra të tjera. Do duhet kushdo tjetër që sot madje ta mendoj që kjo është një e dhënë pothuajse e sigurt që mund të ndodhë nëse do të jetë Rama në 2025-ën. Ndaj kushdo tjetër që do I del përballë këtij regjimi, se është regjim, nuk mund të thotë ma ka fajna, jo, aja të bënë. Ne ç'bëjmë? Çfarë bën opozita? A bën ajo thirrje masës së madhe të shqiptarëve që shqiptarët kur t'i shkojë ajo administrata dhe ta shantazhojë, shqiptarët të rebelohen ndaj regjimit. Që kur I shkon ai forti dhe I bën presion të rebelohet, që kur I shkojnë për të blerë votën dhe I ofrojnë ato euro, ti refuzoj. E pra, këtë gjë mund ta bëj vetëm një opozit e cila sjell besim tek shqiptarët. Dhe pyetesh, si sjell besim? Duke bërë akte. Duke bërë akte brenda vetes. Duke qenë sinqert me shqiptarët. Duke parë në sy cilin realitet ka. A është e aftë që brenda vetes të pastrohet? A është e aftë që brenda vetes të perfeksionohet? Dhe jo thjesht me retorikë.